Prokuroria e Elbasanit ka rihapur disa dosje mes të cilave edhe atë të njipave dhe ishkry e prokurorit Adriati Klala, të cilët si që mëson Shqiptarja.com, kanë qënë në jetim për fshejet të ardurash dhe mashtrimet të vëshën. Njipat e ish drejtuosit akuzës qëndrore, mësoj se zotërën një kompani e cila është vën në jetim nga drejtoria e tatimeve dhe prokuroria Elbasanit për fshejet të ardurash dhe mashtrimet me të vëshën. Ky procedim dhe 4 dosit të tjera janë pushuar, por të ashmë mësoj se vëmëndja prokurorve është rikëtyrë sërish në këto dosje. Shqiptarja.com shkruan në numërin e sotëm se në këto dosje përfshien edhe të qështja e kompanisë së njipave të ishkërë për që i ka në jetim prokuroria Amanda Gjaferi. Këto procedime penale ju hoqën asaj prokurore nga ishtë drejtu e si prokurori së dritan gina duke mos hetuar më pas, mirë po pas largimit të ginës nga drejtimi akuzës, kjo dosje i është rikëtyrë së rishë prokurores Gjaferi e cila tashma është duke vijuar hetimet përfshirë këtu dhe për njipat e Adriati Glalos. Për shkak të përjashtimit të prokurores Amanda Gjaferi nga jetimi këtyre procedimeve penale, me saj dhe ishtë drejtu të prokurores dritan nisi një konflikt verbal që më pas përfundoi në konflikt juridik. Në pamundësi për të marrë dosjet penale, prokuroria Xhaferi ka depozituar kallëzim penal në polici kundër Dritan Ginës dhe dy zëvendës prokurorëve të Elbasanit, por ky kallëzim penal është pushuar nga prokuroria që vetë Gina drejtonte. Xhaferi më pas vendimin e pushimit e ka kundërshtuar në gjykatën e Elbasanit dhe ky e fundit ka shpallur mos kompetencë duke ja kaluar çështjen gjykatës së Kavajës.